kemi këtë shkollën që jemi këtu. Po pra, këtë po shikoja, më erdhi keq që e pash të mbyllur, po një nga shkollat më të bukura më ka lënë një mbres të jashtëzakonshme kur e kam parë për herë të parë, po më vjen keq për Chelsea, për Drynin, për orën që ka ngelur, se kaq e bukur keni një amanet për ata që e ndërtuan. E kanë ndërtuar shqiptarët e Amerikës apo jo? Po, e kanë ndërtuar shqiptarët e Amerikës që janë nga fshati Sotirës. E, kjo shkolla është mirë mbajtur. Duhet të thosha grekët e Amerikës, si duhet të thosha, thash gabim, apo zon, mirë thash? Zonë minoritarë. Banorët e Sotirës në Amerikë. Banorët e Sotirës dhe minoritarë jemi ne. Po, po, po. Kjo shkolla është mirë mbajtur vet nga fshatarët, vet nga krijepleqësia e fshatit dhe me ndihmën tonë, është mirë mbajtur kjo shkollë që është sot në këtë gjendje që është. Po, është bosh. Po, është bosh dhe ne si bashki kemi marrë një iniciativë që kjo shkolla të bëhet në një muze.